Do të vendosemi në një tjetër kënd, do të shkojmë në Juglindje. Ka një tjetër problematik, që qartazi duket se prek fermerët. Ata ambit të cilët bazohet gjithashtu ekonomia jonë, sepse nuk kemi vetëm turizm, por mbi të gjitha ne jemi ajo që ham. Dhe a jemi të shëndetshëm teksa ham gjëra të pashëndetshme? A duhet të afeksionohemi, të na pëlqejnë kaq shumë gjërat e importit që duken të bukura, por në brendi nuk kanë vlerat ushqimore? Këtë dhe më shumë në lidhje me këtë, na thot tani Artin Halili që kam në lidhje të drejtë për drejtë. Artin, unë i bëra një hyrje kësaj bisede që nuk ka lidhje me ty, por me atë të cilën ti përfaqëson tani, protestën e sotme të fermerëve. Çfarë kërkojnë ata? Në fakt, pritej një proteste tile fermerve të kryesisht të fushës së Maliqit, sepse edhe në një lajm për para disa ditesh, në CNN e kemi trajtuar faktin se Molla ka ngelur pashitur në frigoriferet atyre të cilët e kanë grumbulluar prej disa kohësh, prej disa muajsh, këtë produkt dhe duket se këtë vit, si pas asaj se çfarë thonë dhe grumbulluesit, e kanë grumbulluar me çmim më të shtrenjtë, krahasuar me vitet e tjera, për shkak të një prodhimi më të pakët që ka qenë në këtë vit që lam pas, dhe përpasoj çmimi i produktit ishte më i shtrenjtë, diku tek 70 lek për kilogram. Por duket se ky çmim me cilin është grumbulluar ky produkt, kjo mollë, nuk po shkon tashmë në tregun vendas, pasi sigurisht do të shitet më shtrenjtë se sa është blerë në çmimin fillestar, pasi po konkurohen frikshëm nga produktet e Greqisë dhe të Serbisë, kryesisht të mollës. Të paktën këtë deklarojnë fermerët e Juglindjes së vendit, të cilët thonë se në magazinat frigoriferike të qarkut të Korçës rezultojnë mbi 20.000 tonë moll të cilësisë parë, por gjithashtu dhe të një cilësie të dytë, të cilat mbeten ende të pashitura. Sipas tyre, deri më ditën e sotme janë shitur jo më shumë se sa 5% e gjithë mallit të përgjithshëm që ata kanë grumbulluar në fermerët e fushës së Maliqit, të Devollit, por gjithashtu edhe të Korçës. Shkaku kryesor, sipas këtyre fermerëve, është prodhimi, siç e thash, serb dhe grek, i cili vjen me çmim më të lirë nëpërmjet doganave. Pikërisht për këtë arsye ata kanë protestuar ditën e sotme në kryqëzimin midis Zvirinës dhe Pirgut, ku kanë shpërndar gjithashtu një mesazh të qartë për qeverinë shqiptare, për Ministrinë e Bujqësisë dhe Agjencinë Rajonale të Bujqësisë të qarkut të Korçës për të ndërhyrë dhe për të normalizuar këtë situatë të krijuar. Në fakt ata janë duke kërkuar një nismë e cila mund të jetë e paralizueshme, siç është ulja e traut të doganës për të paktën një muaj, thonë ata, në mënyrë që në këtë rast japim shansin prodhimit vendas për të shitur në tregun vendas dhe për të shpërndar, dhe kështu ata do të shesin gjithë mallin e tyre. Ose ka një propozim tjetër i cili shkon me rritjen e taksës së referencës në dogana, e cila sigurisht do të ndalte pak gjithashtu edhe futjen e mollës greke apo serbe në tregun shqiptar. Një pjesë e mollës ende nuk ka filluar të prishet, por do të prishet, thonë ata, dhe nga ana tjetër humbjet të paktën deri më tani paraqiten kolosale, prandaj kërkohet urgjentisht një ndërhyrje nga ana e qeverisë dhe administrisë së bujqësisë, ndërkohë që ata thanë se në rast se nuk do të ketë një hap konkret për zgjidhjen e këtij problemi me të cilin ata janë duke u përballur, do të vazhdojnë jo vetëm protestat, por do të ndjekin edhe të tjera rrugë ligjore deri tek grevat, por pse jo edhe tek bllokimi i rrugëve. Ju keni qenë dëshmitar nga viti në vit që një pjesë e mirë e mallit të fermerëve të Juglindjes së vendit ka përfunduar në kanale sepse nuk është shitur sipas çmimit që ata kërkonin, dhe mbi të gjitha për shkak të konkurrencës që vjen. Sipas tyre, në Shqipëri është e pamundur që kostoja e prodhimit të dalë më e ulët krahasuar me qoftë me Greqinë, qoftë me Maqedoninë apo edhe me Serbinë, sepse mbështetja që vjen nga ana e shtetit shqiptar për fermerin në subvencione është pothuajse zero, dhe nga ana tjetër kemi fermerët të cilët janë të zonave të shteteve fqinje, të cilët mbështeten fuqishëm nga ana e shteteve të tyre dhe ministritë e linjës, dhe pikërisht nxjerrin një produkt me kosto më të ulët që shumë raste, për shkak të subvencionimit që ata marrin e shesin edhe nën kosto, pasi sërish kanë fitimet e tyre. Ndërkohë, diçka e tillë shikohet e pamundur të ndodhë në Shqipëri, për shkak se mbështetja dhe subvencionimi ndaj këtyre fermerëve sipas tyre nuk është në masën e duhur, dhe kjo bën që ata të mos e ulin dot çmimin për ta shitur këtë produkt. Ata gjithashtu lëshuan një apel
të drejtë për drejtë ndaj ministrit të mbrojtjes në këtë rast, por që është deputet në qarkun e Korçës, zotit Niko Peleshi, gjithashtu edhe deputetit Pendavini, duke kërkuar ndërhyrjen e tyre më njëherëshme, pasi siç thanë edhe fermerët, janë fermerët shqiptar ata të cilët i votojnë deputetët dhe qeveritarët tanë dhe nuk janë fermerët serb apo grek, të cilët u japin mundësinë për të përfaqësuar në parlamentin e Shqipërisë. Protesta e sotme ka zgjatur diku tek gati 1 orë, është bllokuar vetëm një risens i rrugës për disa minuta pasi policia nuk e ka lejuar diçka të tillë për një kohë të gjatë, por sipas fermerëve ky është vetëm fillimi dhe në rast se nuk do të ketë ndërhyrje, sigurisht do të ketë një tjetër protestë apo të tjera protestat të cilat do të na shoqërojnë për gjatë javëve në vazhdim derisa të gjendet një zgjidhje. E drejt, besoj se fermerët vetë nuk do mund të përshkruanin kaq mirë atë të cilën kërkojnë dhe arsyen, motivin e protestës e sot, me që urojmë mos jetë e përsëritur. Artin, shumë faleminderit që ishe me ne.